Sa i pithën, sa e bukur e mu sa i keq. Po për na shohin live, pak kështu. Pak vështirë, dhe më thonë nuk është që të suporton gjithkush. Na dy ja kena dal vet, kur ja patëm nis me TikTok. Dhe jo me lidhë me babin, ama kur vjen puna që për shembull kundërshtohem edhe du të më zbut babin, unë shkoj e marr mamin. Dhe ajo e zbut tani. Me që ato tekste më ka mashtru ajo mu, kur jemi njoft. Një në tekstet e vështira, edhe mu mi ka këpu di kom tani. Normal ka dhe komente negative se si të shojnë qift, ha, e la babën. Graniti si mami janë shumë mbështetje e madhe, po nuk është që shihen shumë kamerë. Si të shoh do që e qojnë kujt për pjetë, unë s'kom qef me i pa. E që kisha thonë kolegëve të tjerë, më konë pak me përtokë se... Nesër mos nesër si shkon zonë heqë, s'ka do më bëhë, më qa shikur dërsh, s'vet kjo kush, e përtokë. Një natë, sonte nga ora 22 vetëm në TV1.